Në luftën e ftohtë FBI-ja ka pasur interes shumë të madh dhe peshë më të rëndë, madje peshë më të rëndë edhe se CIA. Në një nga zbulimet më të mëdha në luftën e ftohtë janë bërë nga pozicioni që ka pasur Zoti, që Zoti Mechanical, që është lidhur Rama, në vitin 62, pozicioni i shefit kundër zbulimit që ka pasur Mechanical, zotria saj kohe, ka arritur të rekrutojë një nga agjentët e Bashkimit Sovjetik i quajë Dimitri Polyankov. Dimitri Polyankov ishte në punonte në OKB pranë ambasadës, pranë misionit rus. Dhe pse është shumë e rëndësishme të jesh shef kundër zbulimi në New York dhe në Washington, siç ka qenë Mechanical? Sepse aty janë të gjitha qendrat diplomatike në New York, se është OKB-ja, dhe në Washington. Janë ambasadat, po. Janë ambasadat. Tani, në 62-shin u rekrutua nëpërmjet zotrisë që ishte shefi kundër zbulimit të New Yorkut dhe të Washingtonit, siç është sot Mechanical. Siç ishte Mechanical. Po, siç ishte. Dhe u rekrutua Dimitri Polyankov në fillim të 62-shit, kur ishte kriza e Kubës, që mund të fillonte lufta bërthamore, kur ishte kriza e Berlinit, që aty mund të fillonte një luftë tretë botërore, dhe rekrutimi që bë Polyankovi doli për publikun, që në ai arriti të zbërthente agent për amerikan që punonin, njëri nga ata ishte William Will Lane, i cili ishte këshilltari i shtabit të gjeneralëve, pra këshilltari më i lartë. Ai çonte të gjithë kodet, të gjithë deshifrimet, ja çonte KGB-s për të treguar si funksiononte e gjithë shtabi ushtarak i SBA-ve. Po ashtu ai nxori edhe një tjetër që quhej Jack Dunlop, i cili ishte kurier i sigurisë kombëtare. Po më vonë shkojmë te John Walker që i jepte të gjithë të dhënat e flotës detare me bombat atomike, pra me kokë atomike. Dhe si pas analizëve ushtarak, në atë kohë, nëse Amerika hynte në krizë, me këto informacione që i kishin dhënë këta agent që ishin të rekrutuar nga KGB-ja, Amerika humbte luftën. Pra, kaq e rëndësishme ishte lufta, dhe personi, dhe njëherë rikthehem për të shikuesit dhe dëgjuesit, i cili zbuloi këtë agent të nivelit lart nëpërmjet rekrutimit të Dimitri Polyankov, ishte paraardhësi i Mechanical. Tani kuptoni, bëni lidhjen vet se ku sa i rëndësishëm është posja e tij në këtë kohë krize që është lufta, dhe madje pra ju po më thoni, personi që shpëtoi Amerikën ishte person nga Rusia, po? Ishte personi që kishte të njëjtin funksion me Mechanical. Bravo. Mechanical, dhe duke rekrutuar agentin në i cili punonte në ishte koloneli shërbime dhe i sekrete të zbulimit të ushtrisë, duke e rekrutuar në New York, që quhej dhe thash dhe herë po e them Dimitri Polyankov. Ai dha aq shumë informacione sa që amerikanët nuk e besonin që mund të kishte. Ky nivel hierarkie në FBI është shok i Dorian Duçkës dhe Agronesës. Kjo është kriza jonë e madhe. Kjo ka kaluar në krizë botërore. Kriza jonë apo kriza e Amerikës? Shko, kjo është kriza. Hierarkia që shpëtoi Amerikën nga Rusia. Tani është mik, shoqërohet, drekon dhe rrin gjatë gjithë kohës.